Viti 1997 ishte më i vështirë për Shqipërinë që nga rënja e diktaturës. Ai ishte posaçërisht i vështirë për Partinë Demokratike në pushtet, për shkak të rënjes së firmave piramidale. Por vetëm Tritan Shehu e mban mend me detaje 25 janarin e 1997-s. Në prizmin personal, një rreziku iminent, padyshim që ajo ditë ishte një ditë shumë e vështirë, dhe më ndodhi vështira. Ajo ishte ditë e shtunë, por Tritan Shehu u dërgua në Lushnjë për të dialoguar me protestuesit që kishin rrethuar komisariatin pas arrestimit të disa personave të konsideruar përgjegjës për firmat piramidale. Unë vajta Lushnjë me një ide të qartë për të shmangur konfrontimin, për të shmangur përplasjen e njerëzve me repartin e policisë, e cila padyshim do krijonte viktima. Lushnja ishte një zonë familjare për Tritan Shehun, ish zëvendës kryeministri dhe kryetari Partisë Demokratike, kishte qenë deputet për një mandat atje. Por Lushnja që ai gjeti nuk ishte Lushnja që ai njihte. Plani për të tërhequr njerëzit nga komisariati drejt stadiumit funksionoi. Ishim dy helikoptere, janë shkuar 2 ose 3 helikoptera kanë shkuar në atë çast në Lushnjë. Në njërin nga këta ishin personat e arrestuar që u liruan. Dhe ndërkaq që ndërkaq njerëzit filluan të afrohen, të grumbullohen te shkallët e stadiumit dhe të largohen nga komisariati dhe të vinin te stadiumi duke lehtësuar kështu presionin mbi komisariatin dhe duke shmangur rrezikun e një përplasje të përgjakshme në komisariat. Stadiumi i Lushnjës ishte simboli i firmave piramidale. Në klubin e futbollit të Lushnjës me president të birin e Rapush Xhaferit, qytetarët kishin investuar pjesën më të madhe të parave dhe ishte ky stadium ku Tritan Shehu u mbyll për disa orë në zyrat e tij, i gjenur nën rrethim nga protestuesit jashtë. E quanit veten të marr peng në atë moment? Peng, tashi shiko. Tashi si ta marrësh të punë, është çike vërtet ta them. Të marr peng, u isha forcësisht i detyruar të futi rri atje brenda me orë të tëra, sepse jashtë padyshim rrezikoi jeta dhe krijoheshin probleme. Gjatë tentativës së parë dhe të vetme për dialog me turmën, Tritan Shehu ishte goditur pjesërisht me një lev nga mbrapa kokës, të devijuar nga një oficer policie. Plani vetëm në rrethim ishte të fitonte kohë derisa të binte nata. Në momentin që u gjykua që turma ishte rralluar aq sa duhej të rralloheshte, pra ku nuk ishte më rrezikshmëri, u dha sinjali, u fikën dritat e zonës dhe ne dolëm nga mbrapa nga stadiumi, drejtim të tribunës përballë, kaluam derën, atje na priste një makinë, diku më tjetër na pritshin edhe 2-3 makina të tjera dhe u nisëm në drejtim të Filit ku do na priste helikopteri. Kur reflekton pas 20 vjetësh, ish zëvendës kryeministri nuk heziton të thot gabimet e qeverisës me firmat piramidale, por në mendjen e tij nuk ka ndryshuar vetëm një gjë. Kjo ishte problemi, sepse realisht ky fenomen nuk u perceptua në kohën e dur, nuk u bllokua në kohën e dur, ula atë zgjatje dhe pasaj u çfryzua nga ata cilët pasaj vendin e futën në një vorbull të dhunshëm për të krijuar ai që është më së vërteti një revolucion të tipit komunist. Dhe për të përmbysur pasaj me dhunë, rendin kushtetus, pavarësisht nga përgjegjësit që e mbyllja që kishin institucionet shtetërore për lejimin dhe për mosblokimin e kotë firmave piramidale.